Me rastin e festave të nëntorit, është organizuar sot në Durrës kampionati I shahut. Akademia e shahut Teuta, pranë klubit shumë sportesh Teuta, në bashkëpunime Federatën Kombëtare të shahut, bën organizimin e këtij aktiviteti, që sipas organizatorëve, synon të rikthej traditën e bukur të sportit të shahut në qytet. Kampionati I organizuar në mjediset e Pallatit të Sportit Ramazan Njala ka bërë bashk profesionist të shahut, por dhe lojtar amator që janë të apasionuar pas këtij sporti të bukur. Sot luajtën mes tyre 22 qytetarë të grup moshave të ndryshme, që nga fëmijët e deri tek të rriturit. Kampionati shënoi jo vetëm pjesëmarrje të mirë, por dhe lojra mjaft të forta mes pjesëmarrësve.